Siç përmenda pak më sipër, ka patur një jehon të gjerë në media ngreke, arrestimi i zotit Fredi Beleri. Si është duke u komentuar atje dhe jo më larg se dy ditë më parë, po ashtu është çështja ka përcyer oqeanin dhe ka kaluar edhe deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku është diskutuar në Senatin Amerikan. Si radhë herë më parë, që se Beleri këtë radhë, duke qenë që koçidoi në një situatë e cila ishte fushat zedore si në Shqipëri dhe në Greqi, u fokusua dhe ishte në epicentër të vëmendjes së media në Greqi, qofshin këto vizive, media shtypit, media sociale, apo kryesisht edhe vetë forcat politike. Madje Nea Demokracia ishte ajo forcë e cila përdori çdo mekanizëm që kishte, çdo mjet që kishte, për momentin, për ta çuar të çështje nga Bruxelli deri në Washington me gjithë format të saj, qoftë nga kabineti qeveritar, vetë kryeministri, ministri i jashtëm dhe media, duke e patur si temë kryesore arrestimin e Fred Belerit. Cila pjesë e politikës greqie ka përdorur më shumë çështjen e Fredi Belerit? E gjithë spektri politik, po kryesisht Nea Demokracia, që ishte një moment shumë delikat, dhe Nea Demokracia, duke qenë që është e djathtë, dhe djathtë është më shumë e priru për çështje patriotike apo nacionaliste, themi, duke patur dhe në gjyën e saj element shumë më të djathtë, pra ishte një mundësi për ta përdorur dhe politikisht. Pakëm kjo kru u përthodhe kru kaloi në opinion në gjerë, për të marrë dhe për të rekusa më shumë vota nga shtetet shqiptarë me origjinë apo me komësi greke. Po, duke qenë se jeton në Greqi, e shikon situatën edhe më nga afër, arrestimi Fredi Belerit ato të ndikoi në raportet dhe në marrëdhëniet mes dy vendeve? Sigurisht që po, në qoftë se vërtet paktohet arrestimi Fredi Belerit është një arrestim politik apo është me, a themi, me indicia apo me qëllimin që ai është minoritar dhe nuk do ishte aty, sigurisht që do ketë ndikime në marrëdhënien me dy vendeve, dhe jo vetëm kaq, por do ketë pasojat ndoa edhe për ne si komunitet, por edhe parimisht edhe në kështë, kjo është vërtet nuk bëjmë dakord. Por nga ana tjetër, unë uroj që autoritetet shqiptare të ketë qenë në nivelin e duhur dhe të sillen profesionistë me qëllim që ti faktorin Greqisë që arrestimi i tij nuk është ndaluar për arsye politike apo për arsye të origjinës kombëtare ti, por për arsye të shkelës, sa më qëllim që dhe Greqia ta bëjmë të qartë që të ketë parasysh një herë tjetër nuk mund të reagohet në këtë dinamik kaq pa pritur flasi Greqia, sepse unë në fund të gjithë saj atë që mund kuptoj dhe çfarë mund për të sjell dhe mund të them nga opinioni i gjerë është që në këtë rast, edhe në këtë rast, Shqipëria shikohet si një vend i pazhvilluar, shikohet si një vend jo i dorës tret, por si një vend i cili është, pra nuk ka drejtësi, nuk ka drejt morale, politike, shoqërore, kuadrë ligjore kështu me radhë. Dhe kjo u di fuqishëm, madje forca të shumta ekstremiste e përdorën dhe nuk e mohoi të them që një forcë politike që është në parlament, pra është ka në parlament, madje deklaroi në televizionet kombëtare që pse jo të përdorim dhe ushtrinë këtu drejt Shqipërisë, pra kemi edhe forca të tilla të cilat janë kaq të përparuara sa që nuk do të ngrohen të përdorni dhe ushtrinë këtu drejt Shqipërisë. Ndjes për të qeshur, po nuk e di se si mund të ketë vende të tilla në 2023-shin kur bota është kaq moderne dhe kaq e hapur dhe të ketë pretendime të tilla.